Përshëndetje Salianje. Përshëndetje. Mirëmbrëma, mirë se erdhe në radar. Mirë se u gjej. Dua ta nis në fakt me një pyetje që na ne kemi parë disa të dhëna që dalin nga gazetarët tanë që ndjekin çfarë ndodh në linjën e Partisë Demokratike. Por realisht çfarë debatesh ka patur mbrëm në mbledhjen e kryesisë Partisë Demokratike? Paka shumë janë qëndrime që janë bërë publike, ka pas po themi propozime për mënyrën e negocimit, po themi, ka pas edhe zëra që kanë kërkuar që të mos ketë negociata apo bashkim për shkak të ndarjes thellë që ka prodhuar konflikti po e quaj edhe përplasja disa mujore në Partinë Demokratike. Dhe pasaj ka është arritur në një dakordsi ku janë gjetur pika, po themi, përbashkuese dhe janë hequr elemente të ndarës për të arritur tek ajo konkluzion që ju e keni publikuar në media. Pra, ato tre pika që lançoi Ali Beaj janë me miratimin e gjithë kryesisë, gjithë antarëve të kryesisë që ishin mbrëmë në atë mbledhje. Në këto pika përjashtoi ajo që ishte pika 2 e draft rezolutës, kushtëzimi me largimin e Sali Berishës. Në këtë drejtim çfarë duhet kuptojmë? Duhet kuptojmë që kjo çështje nuk do të përmendet, pra nuk do të ketë më kushte të tilla. Pikat që i ndajnë, po themi, dy palët në Partinë Demokratike, se dëgjoj palë janë të ditura në publik. Kur shkohet drejt një negociate, shkohet po themi pa vendosur në rezolut dhe pa i vendosur atyre që do negociojnë, po themi, vija të kuqe përveç se atyre që janë vendosur nga organet. Ka një dakordsi nga të gjithë, besoj edhe pjesa e, po themi, komisionit të rithemelimit apo foltorës, apo të quajmë si të duam, ne duhet të ketë po të njëjtin qëndrim, ashtu siç u shpreh dhe dije nga në kryesinë e Partisë Demokratike, me aq sa ishin pjesëmarrës, që duhet të ndalohet gjuha e përçarjes, e sulmeve verbale ndaj njëri tjetrit, e komunikimit, po themi, që krijon tension dhe konfliktualitet në bazë, dhe duhet gjenden mënyrat për të ulur dhe për të diskutuar pasaj që gjithë elementët se si mund të bëhet bashkimi. Pse është kaq e vështirë të uleni brenda llojit? Domethënë që brenda Partisë Demokratike të flitet për vija të kuqe apo rënje të vijave të kuqe. Nuk është çështje se ka një vështirësi për të ulur, se e kam thënë, nuk është në një sekret dhe këtë e them që ta dëgjojnë edhe shumë njerëz që janë shumë militant mbështetës anëtarë të Partisë Demokratike, të cilët shkojnë në konfliktualitet po themi në bazë. Ne ulemi me njëri tjetrin. Jemi në patjetër, aty është po themi konflikti kryesor. Aty u përçua konflikti i gjithçka që ndodhi po themi në kupolën e Partisë Demokratike. Ne ulemi se jemi në një seancë, po themi në një sallë në parlament, jemi dhe kemi dalë nga votat e demokratëve dhe të Partisë Demokratike dhe komunikojmë me njëri tjetrin. Nuk është çështja ulemi komunikojmë ne me njëri tjetrin. Duhet që të ketë një rrugë dhe mendoj që këtë kryesia, vendimi kryesisë së djeshme i hap rrugën një procesi negocimi, po themi, të autorizuar. Se nuk janë negociata apo komunikimet apo uljet që bëjmë ne me njëri tjetrin. Dhe për këtë arsye ne nuk duhet të vendosim paraprakisht të cilat janë ato që në ndajnë. Në mënyrë të përditshme, thash edhe dije, presidenti i Ukrainës kërkon që të takojë Putinin apo jo. Të shpruft. Pra ne mes njëri tjetrit të ulemi dhe të shikojmë se si mund të jenë zgjidhjet. Pa ulur, secila është në punë. Po themi në punë vetë në logjikën e vetë. Dakor. Si mund të arrihet bashkimi kur nuk ulemi me apo kur nuk ulen disa njerëz që të kenë një tagër përfaqësimi për të arritur në konkluzione. Pra të ulemi njerë, këto që i themi në për media, mos e bëjmë komunikimin që njëra palë thot në media, vjen palë tjetër nesër, pra këtu të ju thot diçka tjetër edhe nuk ulemi. Pra këto që themi dhe këtu të ulemi. Dakor. Dhe mbaset gjejmë mënyrën se si. Salianje, çfarë ndan sot Partinë Demokratike? Deri dje duke sikur ndante Lulzim Basha. Sot çfarë ndan? Po tani në Partinë Demokratike u kërkua nga nesi deputet të Partisë Demokratike dorëheqje Lulzim Bashës për shkak të, po themi, përgjegjësive në raport me zgjedhjet, por edhe në raport me betejën e pabërë dhe shumë element tjerë që mos i kthemi. Tani duhet që të kemi dhe një tërheqje nga komisioni i rithemelimit, foltorja dhe quajmë çat duam. Nuk mundet që ndërkohë që flitet për bashkim të bën zgjedhjen bazë. Pra në datë 2 i quajnë zgjedhjet e mbyllura. Po themi pjesa tjetër. Nga ana tjetër, nëse bën dhe Partia Demokratike, po themi zyrtare, zgjedhje, krijojnë paralelisht dy struktura. Pse nuk përfshijeni, pse të mos përfshijeni automatikisht Salianin? Do të hyjnë pa diskutim në konflikt, sepse në një pozicion, po themi,
një lagje apo në një si administrative do të jetë një kryetar partie. Se të mos përfshjeni automatikisht. Për shembull, gjithë anëtarët e rithemelimit që un kam patur në studio më thonë të njëjtën gjë. Që? Basha, ne e kishim të shkarkuar, mjafton që ata që janë, që tashmë i kanë dalë kundër Bashës, të njohin kuvendin e 11 dhjetorit, të njohin të gjitha vendimet e marra nga rithemelimi, të përfshihen dhe automatikisht të shkojmë së bashku në zgjedhje. Kjo është njësoj si pra nuk ka nevojë për negociata po, sonata, nuk e shohin të nevojshme fare. Siç ka një pjesë nga Partia Demokratike Zyrtare që thon të njëjtën gjë, këta janë ekstremët që thonë që ne kemi një vendim datë 18 dhjetor, kemi një vendim 9 janar për përjashtimin, ata ose të vinë tek PD ose të vazhdojnë aty e vazhdojnë secilin punë vet. Pra këto janë dy qëndrime të cilat janë i thon njerëz që mendojnë vetëm për karrierat e tyre personale, se Partia Demokratike nuk fiton dot, po qëse nuk është e bashkuar. Mendon njëri që mund të bjerë në sy tek njëra pala apo tek pala tjetër për të qenë kandidat diku. Po për demokratët nuk shërben kjo nëse nuk bashkohet PD-ja. Dhe kjo gjuhë është gjuhë për çarse ndarsa. Pra hajdeni ju këtu, thon disa, hajdeni ju atje, thon ata tjerët. Këtu vendoset ndarja. Ne kemi një konflikt dhe duhet ulemi edhe për të vendosur, se për të shkuar tek ajo që është që thuhet vota. Konflikti në Partinë Demokratike lindë edhe nga kjo. Jep, këtë jam duke ju thënë. Ky është konflikti. Që njëra palë thot hajdeni se njëjë 11-ën, pala tjetër thot hajdeni se njëjë 18-ën. E ky është konflikti. Bazë. Pra janë dy vendimare të cilat me njëra tjetërën janë s'kan ku përputhen fare. Dhe procesi në Partinë Demokratike duhet bëhet mbi bazën e një konsensualiteti ku të ketë një grup që përfshin të gjitha ngjyrimet, të gjitha qëndrimet në Partinë Demokratike. Jo ta ketë Partia Demokratike, as ta ketë Komisioni Rithemelimit, po tjetë e përbër komisioni. Nëse do të shkohet në zgjedhje, si do të shkohet modalitetet, të gjitha mënyrat. Pra me imponim nuk do të ketë zgjedhje. Me imponim, Partia Demokratike do të vazhdoj t'i thelloj plagët e veta, jo t'i shëroj plagët e veta. Dakor, po një tryez negociata është brënda lojt, ku ndoshta vërtet do të sheshohen të gjitha. Nuk ka rrezikun që t'u mbaj sërish në pal? Por nuk ka vërse, së pari njerë, ndarja është e qartë. Në të ndarë jeni ju. Që të ulesh do të thotë. Sa rrezikoni që të vijoni të mbeteni të ndarë, të mbeteni pal pra brenda Partisë Demokratike. Çdo negociat nuk ka 100% po themi siguri që mund të arrijë. Sigurisht. Por të paktën krijon premisat që mund të afrohet. Mund të afrohen, po themi palët. Në negociata shkohen me disa qëndrime, se prandaj është negociat. Kanë qëndrime të ndryshme, ulen, diskutojnë, gjejnë pikat e përbashkëta, gjejnë mundësinë për bashkim. Por pa ulur, nuk shkohet as negociat, vazhdon se cili të godas në thelb. Kanë rënë vijat e kuqe për Sali Berishën? Tani ne jemi edhe njërë tjetër. Ne, Partia Demokratike i qëndron vendimeve të veta, ashtu si Komisioni i Rithemelimit i qëndron vendimeve të veta. Por këto duhet ulur dhe diskutohet. Po flas vijat e kuqe për kushtëzimin, për negociatën. Të gjitha janë kushtëzime në negociata. Ne, po e ritheksoj, Partia Demokratike ka tre vendimare që nuk bie dakord me Komisionin e Rithemelimit, që është 11 dhjetori, që është 9 shtatori, që është 9 janari. Ndërkohë Komisioni i Rithemelimit thotë ka jemi 11 dhjetorin dhe 18 dhjetorin si akt për shkarkimin e kryetarit të partisë dhe tjerë e tjerë. Pra nuk ka rëndësi këto që ndajnë, se këto që ndajnë i dim. Pra nuk ka nevojë që të kemi asnjë lloj përsëritje të gjithë elementëve që ndajnë. Ne po themi pikat që na bashkojnë dhe të ulemi të diskutojmë për çan ndajnë, si mund të bashkohemi te këto që ndajnë dhe a bashkohemi dot aty? A mund të ketë tërheqje këtu? Pra këto janë elementët. Meqense heqja dyve të blinduara sot u konsiderua si një lloj simbolike për negociatat ose diskutimet e ardhshme, pra për bashkimin e Partisë Demokratike, a është e udhës që të fillojnë dhe të zhbëhen disa vendime? Si për shembull shkarkimi i deputetëve, pezullimi i deputetëve, shkarkimi i Sali Berishës përjetë nga Partia Demokratike e të tjera si këto. Po pra, edhe këto prapë nuk bën dot, sepse është një simbolik që e kam kërkuar prej kohësh edhe në mbledhjen e kaluar, kur u vun ato dy herë, i kam kërkuar ish kryetarit të partisë, zotit Basha, që të mos vendoseshin. Sepse është një çmenduri, nuk di domethënë çan ndjesie të keqe të krijojnë tysh nëpër ato hone. Të mërshme janë, nuk i prek dot me dorë, nuk kanë asku të prekën, sepse janë as dy herë në fakt, kishin vetëm një gjë nga brenda. Janë, nuk di se çfarë, dhe duhet edhe për funksionalitet duheshin hequr, po pa diskutime edhe për simbolik. Po që të ketë vendimarrje të caktuara një organ kolegjal i Partisë Demokratike, kur nuk njihet nga pjesa tjetër,
Pra edhe sikur të merren këto vendime nga kryesia, nuk ka një komision i rithemelimit. Prandaj them që duhet ulur. Dhe kur të ulesh, vendosen piketat për bashkimin, cilat janë piketat për bashkimin. Saljani, ju e dini fare mirë që pjesa e foltores ose rithemelimit nuk do të tërhiqet nga aktiviteti që ka aktualisht në bazë. Nga përgatitja për kuvendin e 30 prillit dhe nga zgjedhjet e ardhshme. Jo vetëm që nuk do të ketë rreshtje, dhe ju e dini shumë mirë të se është bërë qartë. Sali Berisha të dielën fillon turin e takimeve në bazë. Çështja është çfarë do të mund të lëshohet nga palët? Se që turesh në negociata, diçka do të lëshosh apo jo? Nëse thuhet që nuk ka tërheqje nga kjo, që themun atëherë s'ka negociat, po nuk po e bëjmë negociatën ne, po ta bënim ne këtu, unë do kisha një përgjigje. Fakti është që nëse nuk ka tërheqje, nuk ka se si të ngjizet bashkimi, dhe nëse nuk ka bashkim, më vjen keq ta them, po thuaj se pamundur që të fitohet në zgjedhjet, erdhën zgjedhjet, ka një vit. Dhe përgjegjës do të jetë ai grupim, ata persona të cilët nuk e duan bashkimin për interesa të vogla. Dhe do të mbajnë përgjegjës para demokratëve dhe shoqërisë për rezultatet që do të arrijë Partia Demokratike. Nuk duhet të ketë imponime. Dhe unë nuk besoj pa diskutim që vendosja e këtyre që nuk tricemi, nuk i ndodh asnjë gjë. Partisë Demokratike, nëse e bashkuar, ribën garën për të dalë ata që janë kryetarë e grupit seksionit. Jeni dakord me zotin Berisha? Ata që janë në kryesi të tjerë më mirë etj. Jeni dakord me zotin Berisha, i cili konsideron vetëm grupin parlamentar të Partisë Demokratike si forumin e vetëm ku mund të zhvillohen këto negociata apo diskutime dhe që të merren disa vendime? Nuk ka asnjë problem nëse negociatat, po themi, autorizohen në Partinë Demokratike dhe ka autorizim një grup që nuk mund të jetë në grupin parlamentar, nuk shoh asnjë shqetësim dhe kjo. Komisioni i rithemelimit mund të cili vetëm deputet, po e quaj prapë Partia Demokratike, po pala tjetër mund të shoj cilin do. Kjo nuk ka asnjë shqetësim, nuk është çështje emrash. E kuptoj. E rëndësishme është që të ulen dhe të diskutohet mbi bazën e parimeve dhe mbi bazën e atyre do të ritheksoj sa të mundem që na bashkojnë. Nuk ka asnjë rëndësi nëse po themi në kryetari i partisë, që është kryetari i komanduar, propozon një grup i cili nuk janë brenda grupit negocius Partisë Demokratike, nuk janë deputet. Nuk ka asnjë shqetësim kjo. Çfarë ndodh aktualisht në grupin parlamentar të Partisë Demokratike? Ka lëvizje të tjera pro zotit Berisha, i cili ka marrë pjesë të deputetëve? Tani unë shoh që ka takime dhe kontakte dhe ulje nëpër kafe se politikën. Ju vetë keni takuar ose keni kontaktuar me zotin Berisha? Jo, nuk e kam takuar dhe po them që komunikimet që bëhen personale nuk është se kanë asnjë gjë që ka të bëjë me po themi me tagra përfaqësimit të grupimit apo të zyrtarisht legitimitetit që ka Partia Demokratike sot bashkë me logon, bashkë me gjithë elementet e tjerë. Kështu që duhet të ulemi, po që se nuk ulen, do të ketë diskutime që po marrë një këtu, po marrë një aty, po bëjnë negociatur. Pra negociatat mund të qojnë në përshpejtimi, më fani, takimet mund të qojnë në përshpejtimi për të arritur tek negociata, por duhet që të ulemi dhe të ulen ata që kanë detyrim. Sa definitive ose sa serioze është dorëheqja e Lulzim Bashës për ju? E ka lëshuar zyrën në Lulzim Basha? Nuk di ta them dorëheqje, unë mendoj që do të ishte në dëm të tij, pa diskutim se Partia Demokratike por që të kërkonte të riktheja apo të përdorte truke për të rikthyer. Prandaj them që ulja në negociata eq çdo lloj maske. Nëse dikush nuk e do bashkimin, po bën truk, apo hile të caktuara, që duke mbetur një parti pak më vogël, por rikthehen dhe një herë, po ti do të është si skenar. Po përderisa në shkon mendje gjithçka mund ndodh, ose ka ndodhur, përderisa ka ndodhur, pse po se themi. Në këtë vend dhe në partitë politike në Shqipëri ka ndodhur. Nuk ka element të parimeve, nuk ka element të imoraliteti politik, kështu që duhet që të ndalohen këto. Prandaj them që nuk duhet të ketë kufizime të këtij lloji. Nuk ka rëndësi se kush janë përfaqësuesit e palëve, sepse përfaqësuesit fund nuk mund t'i përcaktoj dot asnjëra as tjetra. Imagjinoni sikur pavarësisht se nuk është një dafuqi, nuk është një ideologjik, po të përcaktojnë delegacionet e njëra tjetrës Rusia me Ukrainën. Po ata do zgjedhin ata që kanë më të besuarit, po themi palët, minimalisht. Po s'më ktheve përgjigje për Bashën. Për të ktheva 100%, dhe kjo ishte përgjigja, që unë mendoj... Flas konkretisht në momentet, përveç asaj, Lulzim Basha e ka liruar zyrën, pra çfarë ndodh aktualisht? Konsiderohet ende kryetari, ka ardhur vetëm një herë në Mosgabojmë pas... Jo, dje nuk ishte në... Dje nuk ishte, vetëm një herë ka ardhur pas dorëheqjes. Si që është e logjikshme, nuk ka
se i dërreqër nuk e shtë asantar kryesie, në grup parlamentar nuk ka pas mbledhe, po kur të këtë mbledhe do t'ullet tek vëndi kulen deputetet. Ndërkohë veprime konkrete, marit sendeve personale, për kuriozitet kjo më tepër. Nuk e kam parë, e kam diga media që ka qenë një ditë në zyrë, por edhe sendet personale, nuk ka nevojë të vjetë për ditë shumë për theme, për thënë që kam sende personale. Më shumë si akt simbolik të një largimit të vërtet. Në fakt, nuk e shohë më shumë dhe këto, se sa tek elementet tjerë që kanë të bëjnë me vendimarje të caktuara që janë këto. Nuk duhet, kushdo që krijon aciditet që jo po s'duhet bashkimi, jo po duhet kështu, jo po duhet ashtu, jo po ne vetëm ja dalim të mundim këto. Kam frikë se mund të shërbej një loj fryme që ja me qenë se nuk u arrit bashkimi, tani unë nuk i ka nga që nuk kam arrit rezultata, po unë i ka për t'i dhe një dorë bashkimit, që nëse bashkimit së pëndodhja, pëndodhja dhe unë për t'i kaktur. Nuk tha ndo njerë që unë po i ki se s'kam arritur rezultata. Tha unë nuk bashkova do të partin demokratike, për këtë iku. Po prandej po dyshoj e unë. Prandej jem duke dyshuar. Pra nuk pranoj asë njerë që ka humbur. Dhe nuk kam asë një me, po themi me asë një personalisht, por logika politike të do që duhet bëhet partia demokratike e madhe, jo vetëm me bashkimin e, po themi, dy palve që janë tani, po dhe me personalitetet tira politike që kanë vite. Êshtë logike që Basha të rikandidoj, Salenje? Në mendimin tim personal, jo. Dhe për aqë sa kam bashkëpunuar me të, nëse do, po themi, do t'i jepja një sugjerim, këtë do t'ishte, që do t'ishte turprim. Bërthama e mbetur si mbështetës të Lulzim Bashës, brënda Partisë Demokratike. Nuk di të them. Në qëfar niveli është akurë? Tek ajo që pash në mbledhje të grupit, se këtë mund të mbledhje të grupit parlamentar, shumica dërmuese i kërkuan dorëheqje, pra në inform apo në inform tjetër i kërkuan dorëheqje, i than të rriqu apo i than bëj një hapas. Pak deputet ishin me gishtat e njerëz dorë mund numrojnë që po themi vinin në një argument që duhet të qëndrojë. E kuptoj. Sa ekziston mundësia që të krijohet një tjetër parti? Berisha tha jo, kemi vetëm një parti demokratike, por nuk e dim se ç'mund të ndodhë nga ajo që njihet si partia demokratike zyrtare. Nëse nuk të rriqen, ka shumë mundësi që nëse nuk të rriqet, nuk ka cedime nga palët, ka shumë mundësi që të ketë dy parti. Ne duhet jemi realist për të thënë. Dhe është mundësia që në krye të kësaj partisë së vogël të mbetur ose të një të reje që mund të krijohet të jetë sërish Lulzim Basha dhe këtë do zgjidhë Ervin Saljani. Këtë do zgjidhje në çkutim. Në rast se do bëshin dy tek Partia Demokratike e Shqipërisë, do të jem aty, do të respektoj votuesit që kanë votuar në Partinë Demokratike dhe do bëj çdo përpjekje. Edhe në rast se aty rikthehet Lulzim Basha, ngelet një parti e vogël, do bëj çdo përpjekje që të fitoj, po themi, projekti bashkimit të Partisë Demokratike. Dhe dua të mendoj këtë gjë. Nuk shoh shans që zoti Basha të jetë kryetari në informacionin politik brenda PD-s, sepse nuk bëri, po themi, lëvizje dhe nuk lëviste dhe nuk kishte takime dhe nuk kishte aktivitet kur ishte kryetari i Partisë Demokratike. Imagjinoni sa punë do të krijosh një formacion të ri politik. Duhet të jemi edhe serioz në leximin e asaj që ka ndodhur. Saljani sheh emra brenda Partisë Demokratike që mund të tentojnë postin e kryetarit në të dyja variantet, qoftë në variantin e bashkimit, qoftë në variantin e krijimit të një partie të vogël. Për fat të mirë, Partia Demokratike ka shumë emra që mund të jenë, ka shumë asete që mund të jenë në drejtimin e Partisë Demokratike, dhe them drejtimin e një partie demokratike. Nuk duhet të ju logjikë se ka pasur ndarje në këto vite shumë nga Partia Demokratike, që nuk kanë qenë të mira, sido që tjetë i kanë krijuar një dëm të vogël. Unë besoj që do të ketë një parti demokratike dhe kandidat Partia Demokratike për qenë kryetar ka disa që mund të bëjnë, po themi, dhe mund të përfajsojnë Partinë Demokratike, mund të bëjnë konkuruse Partinë Demokratike, dhe mund të jenë përfajsusit më të mirë edhe, po themi, për titur votat e shoqërisë dhe votat gri. Por kjo nuk është momente për diskutuar për emra, se shumë që... Jo, të gjithë kuriozi e me të shumë ku janë ambicjet, sepse nga emrat pasaj edhe mund të kuptojmë se cili është qëllimi. Se ka emra që thonë, dakord, letë mos bashkojmë me pjesën e Berishës, Berisha të ketë një parti më vete, në një parti të vogël, por ama kryetaria mund. Por çfarë fiton këtu Partia Demokratike? Do ishte pyetja që do të. Jo, çfarë fiton individi, se çfarë fiton Partia Demokratike? Dim që s'fiton asgjë. Edhe një individ i cili është, po themi, deputet apo kryetari i një partie të vogël, partia ka, Shqipëria ka, mos gaboj, diku te 100 e ca parti të regjistruara. Ç'do thotë? Ishte dhe i vinte me biçikletë në parlament, ishte edhe ca të tjerë. Ka, nuk është se nuk ka parti
për qenë kryetari i një partie kot. Ne po themi që Partia Demokratike të jetë forcë fituese dhe të jetë forcë e cila kontribon në shoqëri dhe bën punën që duhet bëjë. Në fakt, edhe sot që jemi në opozitë, e gjithë vëmendja është tek opozita, nuk merret kush me keqeverisjen. Në rast se gjykata e Tiranës do të njohë kuvendin e datës 11 dhjetor, i cili automatikisht ka brenda ndryshimet statutore dhe shkarkimin e Lulzim Bashës. Çfarë ndodh Saljani? Pa diskutim që jemi, për të kërkuar jemi në diskutime të tjera, por ndarjet me spalve ekzistojnë, shu që unë prapja mi mendimit që duhet këtë ullje në tryez. Duhet ullje, mi thonë. Pra janë kushtet, po, janë kushtet të tjera, unë besoj që vendimarjet e Partisë Demokratike janë legjitime të drejtanishme, por në çdo rast duhet këtë ullje me spalve. I këti qëndrim jam në çfarë do lloj rrethane dhe çfarë do lloj gjë që ndodh, sepse nuk është kjo më një çështje vetëm po themi aktesh formale, është një ndarje e cila ka shkuar në shumë raste dhe në po themi sulme verbale ndaj njëri tjetrit për fat keq. Sali Berisha në kryet Partisë Demokratike shihet nga ju si kryeministër i ardhshëm i Shqipërisë? Unë mendoj në këto momente që duhet bërë gjithçka që po doja të bashkohet. Personalisht kam dhënë mendimin që Zoti Berisha duhet të lerë mundësinë që të garojnë, po themi, personalitetet të reja politike në Shqipëri për të pasur mundësinë e një, po themi, konkurence përballë Partisë Socialiste të re me ekip të ri, me, po themi, brez politik të ri dhe të gjithë elementët e tjerë. Unë mendoj që kështu maksimalizohet vota opozitare në Shqipëri dhe bëhet e besueshme Partia Demokratike dhe tek pjesa tjetër e shoqërisë. Saljani, faleminderit. Faleminderit që ishin në radar, faleminderit për bisedën. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.